Skandale edhe në provimin e matematikës në maturën shtetërore. Teza e testit dhe një orë pas nisjes së provimit. Edhe pse me rregullore telefonat janë të ndaluar në klasa për nxënësit dhe administratorët, varianti A i provimit të matematikës është fotografuar dhe më pas është hedhur në rrjetet sociale. Pasi ka dalë nga provimi rreth orës 12:30, maturantët e shkollave të Tiranës konfirmuan se teza që qarkullon është e njëjtë me testin që ata zgjidhen. Nxënësit shprehen të irrituar nga ky fakt dhe thonë se nuk është era e parë që ndodh. Ky po një, këtë mbajmë. Ishte ky është? Po, ky po. Po pra po, kjo është po. Po të flas për shkollën tonë është e sigurt që nuk ka dalë në shkollën tonë. Ju ku e keni telefonin tuaj? S'kam telefon me vete, në shtëpi. Shokut e klasës kishin mundësi? Asnjë s'kishte, s'bëj fjalë, u kontrolluam që kur hyrëm plus dhe zysha na kontrolloi atje. Kjo ka qenë teza? Po, këto kanë qenë ushtrimet. Janë disa nga ushtrimet. Varianti A në mos ka, po varianti A. Po, këto kanë Ju qenë. ishit varianti A? Po. Kjo ka dalë që në mëngjes. Nuk kam marrë informacion. Tezën e pash për herë të parë kur u futa në provim. Them të drejtë nuk është hera e parë. Kam parë dhe raste nga vitet e tjera, kështu që nuk ndikohem shumë. Jemi mësuar me këtë parregullsi. Provimi i matematikës ishte i nivelit mesatar, por nuk mungonin ushtrimet me shkallë të lartë vështirësie. Të gjitha i kam bërë, mund të kem bërë në një gabim të vogël te veprimet. Cila të duk pyetja me vështirë? E mban mend? Një pyetje me gjetjen e sipërfaqes të trekëndshit, ku ishin kulmet me koordinata. Aty besoj se mund të jem gatruar pak te veprimet. Më shumë treguat apo ju treguan? Jo, unë as tregova, as më treguan. E i bëra gjitha, kështu se të kem dalë mirë. Kishte pyetje shumë të vështira? Shumë të vështira, jo. Jo, nuk ishte shumë të vështira, ishin mirë. Në lidhje me skandalin e radhës për daljen e tezës së matematikës në rrjetet sociale, përfaqësues pranë ministres së arsimit që përkasin Partisë Demokratike nuk mbajnë përgjegjësi. Të kontaktuar nga Vision Plus, ata thonë se procesi është mbikëqyrur nga Komisioni i Maturës Shtetërore, që menaxhohet nga përfaqësues të dy forcave të tjera, LSI dhe PS. Ndërkohë drejtues të Komisionit të Maturës ende nuk ka një reagim zyrtar në lidhje me daljen e tezës para përfundimit të provimit.